Pas 7 vite shpjesës Skënderbeut, Bajram Jashanica largohet përfundimisht nga skuadra korqara. Lojtari ka firmosur në Kosovë me skuadrën e Balkanit. 29 vjeqari është prezentuar të einten, dërsa ka firmosur një kontrat që do të ambajat të në Suarek për 2 vite të ardshma. Faqa zyrtare e klubit njoftoj tifozët për arritje në kësaj marveshja. Për mbrojtësin kishtë dhe interesim dhe nga disa skuadrat të superiores, si Partizani, Kuksi apo Tirana por lojtari kosovar ka preferuar të vazhdoj karierën e ti jashtë të Shqipëris dhe sezonin e ardhëshëm të luaj për Balkanin. Jashanica ishte pjesë e Skënderbeut që nga viti 2013 dhe registroj 7 gollat të shënuar, dërsa ka luaj të rrëdhe me komptare në Kosovës para se të pranon të dënimin nga UEFA. Një tjetër largim ky për Skanderbeun që vjen pas bregut, koliqit dhe ditës. Moment të vështirë në kampin korqarë sepse skuadra duhet të ndërtojnë nga e para ekipin për sezonin e ardhëshëm dërsa është në pritje dhe të vendimit nga Gjukata Federale e Zvicrës.